Tema e ujit të pishëm është ndërë më të diskutuar aci në krye qytet, ashtu edhe në qytetet për rreth Kosovës. Për mesin pjantit të trajtimit të ujit në Shkabaj në Prishtin, i furnizuar nga dy liçenet akumuluese, Batllavën e Badovcin, uji kalon 5 fazat të trajtimit për të arritur në gotën ton. Tashmë jemi në ambientet e brendshme të fabrikës së ujit sjellësit këtu në Shkabaj. Jemi së bashku me zotrin Banush Dragusha, i cili është shef i pjantit të trajtimit të ujit dhe do t'na tregoj pak a shumë për gjithë procesin se si duhet të arrim deri tek uji i peshëm. Fillimisht jemi tek dhoma e operimit, siç e quajnë ata, dhe do t'na tregoj pak a shumë për tërë procesin. Përshëndetje, falëndeshëm që jeni me neve sot. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit që na keni pranuar këtu në hapësirën ku ju punoni gati çdo ditë. A mundin me na tregu pak a shumë në kompjuterët tuaj çka po shohim për momentin? Çka mbikëqyrni ju prej kësaj dhome? Po. Ju për momentin gjendeni në dhomën e operimit. Këtu është sistemi që quhet sistemi SCADA ku çdo gjë monitorohet dhe përcjellet uji që ka vepra e marrjes atje në Mihajlec e deri te shkande shpërndarja të konsumatorit. Këtu e kemi vepin e marrës Mihajlec, ku kemi do parametra me të cilët ne punojmë. Nëse diçka për këtyre parametra nuk është në regullë, si për shembull trubullira ose cilësia e ujit, atëherë procesi i prodhimit ndalet. Prej Mihajlecit ujit vjen deri me rëmje të lirë deri në stacionin e pompa Milloshev, ku në stacionin e pompa Milloshev kemi të montuara 3 pompa, por në momentin jena të punu me 2, për sasia e ujit që po prodhohet është dikon rrët 491 litër ujit në sekund. Prej Milloshevës me këto 2 pumpa ujit vjen në pikën e parë të trajtimit në fabrikë që është aeratori. Prej aeratorit atëherë kryet procesi i aerimit ose ngopjes ujit me oksigen, atëherë vazhdojmë me proceset kimike dhe teknologjike që përgatitet uji për të trajtim, për arsye se uji vjen i ndotur, për para se të hyje në filtrim, atëherë janë do procese teknologjike të cilat duhet të kryhen paraprakisht. Pasi të kryhet procese teknologjike, atëherë vazhdojmë procesin tjetër që kena procesin e filtrimit. Këto ujt fillon të filtrohet në tena për shembull me 8 filtera. Ujtë hynë në filtera, filteri ka shtresat e rërës, shtresat e antracidit dhe filterat e vetë që i ka mekanik. Uji faktikisht në filtra, ne kemi këtu të montuar 8 filtra, kapaciteti filtrimit në një filtri është 100 litra ujtë në sekund, faktikisht ne jemi të i produkurat 500, kemi faktikisht edhe 300 litra ujtë në sekund që mujna me ështu kapacitetit filtrave. Pas filtrimit të ujtë që kalën e për këtë proces, kalën në proces në dezinfektimit, faktikisht uji mas i ka qenë ndotur, që shtojmë kimikisht edhe në pajisje tjera, atëherë duhet të dezinfektuat për shkakte që ka përmbon bakterie. Me dezinfektim, atëherë uji kalën të gjitha testet edhe o ashtu i gatshëm për pije. Prej filtrave dezinfektuat edhe vjen në rezervuarët që i kemi këto në fabrikë. Në fakt, kapaciteti i rezervuarëve të na këto është 5.000 m3 për një, që të faktikisht i keni 10.000 m3 rezervuar. Prej rezervuarëve të unë që i kemi këto, atëherë na e dërgojmë ujt në rezervuar qytetit, që i kemi në rezervuar në Atbri edhe rezervuar Shkabaj. Këto i dërgojmë për mes pompave, për se cilën rezervuar për shumë i dërgojmë për momentin për arbrimi dykon 280 litra ujtë sekund, ndërsa për Shkabaj, që furnizohet Obiliqi dhe Fushkocoa, i kemi dykon 195 litra ujtë sekund. Kjo... Dhe prej kësaj dhome ju operoni gjithë çka, e shini çka shkon nga vend, çka shkon regull? Po faktikisht, prej kësaj dhome, çdo liter e ujtë, ose çdo miligrami ujit monitorohet. Pej vepës mojës Mihajlecit, në Milloshev, para trajtimit, edhe dresa shpëndohet e konsumatori kësaj, i rinë që më shtam për karshi edhe laboratori që monitorojnë çdo herë cilësin e këti procesi ose cilësin e këti prodhimit. Edhe pse janë 500 litra ujë sekund që i bja dikur atë ofër 1700 meter kob në orë, atëherë çdo gjë monitorohet, si nga cilësia, ashtu edhe nga sasia, deri te konsumatori. Në këtë monitorin e funit, thuj, kemi diagramët që shohëm çdo gjendje faktikisht ujë, si ka ndodhë, para trajtimit, mas trajtimit e deri të shpërndarja e ujit të konsumatorit.
Kjo që po shihet mbrapa meje në ambientet e jashtme të fabrikës është faza e parë e trajtimit për të cilën kalon uji, e që është aerosja. Kjo pjesë në fakt ka më shumë zhurmë sepse uji kalon aty me shpejtësi të madhe dhe jemi këtu për na treguar pak a shumë procesin që uji e kalon në këtë pikë. A mundim na tregu pak a shumë se në cilat faza kalon uji këtu? Çka ndodh me ujin? Po. Këtu mbrapa nesh si sta edhe ju, duket aeratori. Këtu kryhet procesi i ajrimit të ujit. Fakt në fabrika ujit Shkobaj, fabrika ujit Shkobaj e merr ujin prej liçenit të ujmonit, të cilë vjen përmes kanalit të hapur. Në disa zona është i mbyllur, në disa zona është i hapur, deri në fshatin e Mihailiç. Prej fshatit Mihailiç deri në stacionin e pompa në Shev, uji kalon përmes gypave deri në pompa. Përmes pompave vjen këtu në pikën e parë, në fazën e parë, që është faza e aerosjes. Këtu kryhet procesi i oksidedekimit. Në fakt ngopja e ujit me oksigjen. Me këtë rast, faktikisht me ngopjen e ujit me oksigjen lirohen për shembull metalet, disa metale tona për shembull si ka hekuri, ka mangani, edhe disa tjera. Faktikisht për këtë arsye bëhet ky procesi i oksidoridekimit. Pas këtij procesi uji kalon disa faza tjera që do të vazhdojmë me tutje të shoh. Mirë, po ujin e kemi ashtu në rrjetje, do thotë gjatë tër kohës. Po, gjatë tër kohës. Do të thonë ky proces kryhet non-stop, faktikisht non-stop. Pa kalu në për këtë proces të ajrimit, nuk kalu në fazat tjera kë ujë. Në jemi në procesin e dytë në të cilën kalon uji. Ky proces është shumë i rëndësishëm sepse këtu kryhet procesi i koagulimit e na si koagulant e përdorëm alumin sulfatin. Fakt kryhet procesi i koagulimit, me pastaj vazhdon procesi i flokullimit. Këtë procesin këtu në flokullim kryon flokullat, për arsye që mu shpërndosa ma shumë ndotësira që i ka uji, dhe së përndimis këtu e kemi për shambull alumin sulfatin që ne kryon këtë proces. Pas e këti procesi, masit kryon flokullat gjatë përzimjes së ujit këtu në këtë procesin e flokullimit, uji përgaditet dhe shkon në fazën tjetër, fazën e qetësisë në atë bazenin atje, ku kryhet procesi i sedimentimit ose procesi i fundrimit. Gjatë bashkimit e flokullave, ato tash grimca njëna mbas tjetrës lidhen dhe një pjesë tyre që janë të rona, atëherë fundrohen në pjesën atje ku është fundrusi, pjesa tjetër që janë pak më të lehta notojnë mbi ujin dhe përgaditen për më shkuen procesin e filtrimit të ujit. Faktikisht këtu kryhet procesi para pregaditjes për me hi uji i gatshëm në filter. Flokullimi është kjo shkuma që po e shkuma? Pa, faktikisht po. Krijimi i flokullimit, do më thonë, është krijimi i flokulla. Të regon që alumin sulfati ka reagu dhe ka fillu me kriju flokulla. Po, kjo zonë është më e qetë, do të thotë. Pse është më e qetë? Dhe çfarë pajisje e përdoren këtu brenda? Këtu faktikisht kjo është e qetë sepse uji fakti vjen me një vrollë, atëherë duhet sa më qetë, më përzi që më arritun as më shumë më kriju flokulla. Duhet të ketë shpejtësi shumë të madhe, shpejtësi shumë. Çeshin e pjesa e parë atje ku kryhet koagulimi, shpejtësia është shumë më e madhe ujit, këtë pjesën e dytë, shpejtësia është shumë më e qetë, shumë më e vogël për arsye më kriju flokulla. Pjesa tjetër është faktikisht krejtë e qetë, faktikisht thirret si fundrus ose qetsus. Ku pjesë të rona që jenë kryu gjatë procesit të okullimit në mbesin fundrus, po është pjesë tjera në tojnë letë mbi ujë dhe kalojnë në pjesën e filtrimit. Po këto që përshojmë të vendgjurë të kuqa? Këto jenë pajisje përzirëse të ujë, faktikisht. Këto ndimojnë përzirë? Këto ndimojnë përzirin e ujë, faktikisht për më arrit ma sa ma letë procesi i flokullimit. Po kjo thellësi që po e shohim këtu, nuk kalon më shumë se kaq, do thotë. Kjo faktikisht e rezervuarit është diku rreth 6 metra. 6 metra ka thellësi të ulët.
Arritëm tek faza e tretë trajtimit të ujit, që është filtrimi. Ndoshta është edhe term më i njohur për shikuesit. Çka ndodh këto? Si filtrohet uji përmes këtyre gipave që po i shohim këtu? Faktikisht na jemi në fazën e tretë të filtrimit. Atje me latë e pomë që vjen uji i papastër, faktik përgatitur teknologjikisht për me hinë sistem filtrim. Uji hin në filtr, filtruhet përmes rërës dhe prej antracidit, kalon në për sistem filtrus dhe përmes këtyre gypave, këtu që po duken, atëherë kalon në sistemin, kalon në ujin e pijes, në rezervuarin e ujit të pijes. Për çka shërben gypi, si mund ta përdorim? Faktikisht këtu i kemi elektrovalvula. Ky gypi këtu poshtë na vjen ujë të filtruar, ujë të pastër. Kjo pjesa tjetër e gypave shërben për pastrimin e filtrimit. Fakt, një filter kur kryen proces të filtrimit, nga 4-8 orëve ai duhet të shkojë në filtrim. Faktikisht sepse vetë për shkak të papastërtive të ujit ai ndotet, ai duhet të pastrohet dhe të jetë pranë sistem filtrimit. Një filter për më në sistem të prapë të filtrimit i duan dikon rrëth e 1 ore 40 minuta për më këtë prapë në proces. Procesi i larjes filtrave fillon me procesin e ajrimit, ku faktikisht kjo valvul hapet edhe atër kompresorin shohet për me pastruhe me ajrë filterin. Në basë këti masaj procedura atër shohet pompa me ujë ku është ai gypi pak me një diametër pak më të gjatë për me pastru nga ona e kundërt filterin. Kjo procedurë ndodhë 3 herë, mbrana qytynë një ore gjysë, me ajrë, me ujë, me shpërlamje. Mas procedurës lamjes, atër 15 minuta pret filteri në qëtësi edhe prapë kthehet në filtrim. Fak kjo pjesa nga valvula këtu, e poshtë pashtë ujtë e pastër, ku ujtë është i filtrim. Këtu pjesa tjetër vynë për me para pregadit filterin për lamje. Në këtë hapsirë e pas kemi aftot se në hapsirë atjera. Pse? Kjo hapsirë është me aftot sepse na letash për momentin gjindim në filter. Faktikisht filterin nga lartë e pomë që i kemi dikon për 1.7 metra në filter dhe më thanë të ujë. Jemi pakat në pjesën ku ujë del të pastër. Kjo pjesa nga dikon 1.40 metra e lartë është ujë të pa pastër që qëndron filter. Tu është ai sistemi filtru që nuk lëshon asnjë mbetje edhe kalon në filter. Faktikisht për arsye se gjendemi në një nivel të filtrit, atëherë uji dihet që ka një temperaturë 60 gradë dhe atëherë kjo temperaturë po nxitron edhe në këtë hapësirë. Erdhëm edhe tek faza e katërt e ujit, pra që është dezinfektimi i tij, që po na kujton edhe verën, pra atë aromën e ujit që ne dëgjojmë për të pastruar në pishina apo ku do të shkojmë gjatë verës. Çka ndodh këtu? Faktikisht ne erdhëm në dhomën ku bëhet procesi dezinfektimi, që është procesi i fundit teknologjik në sistemin e ujit të pijes. Faktikisht klori përdoret për dezinfektimin të gjitha bakterieve ose mbetjeve tjera në ujë. Faktikisht dezinfektimi i ujit, në rezervuar është dikon 0,5 mg për litër, e që të konsumatori fundit duhet të jetë faktikisht në 0,2 mg për litër. Nëse këto parametra janë çdo herë, atëherë uji është i pishëm faktikisht. Po, në këtë gjurën që po e dëgjojmë, do thotë na bën të kuptojmë që kanë lanuar në përkat gjypat e vegjël. Po, po, po. Që janë më të vegjël se tek zona e filtrimit. Po, këtu është një aparaturë e cila e bën këmbimin e ujit me klor të gast. Faktikisht këtu bëhet këmbimi i një pjesë të ujit me klorin e gast, edhe që është i gatshëm për më shku për me dezinfektuar ujin. Më pas, uji dërgohet në laboratorin brenda impiantit, për t'ju nënshtruar analizave dhe testeve që të mundësohet pirja e tij. Procesi i fundit përbën shpërndarjen e ujit dhe furnizimin me ujë të pishëm përmes gypave të vendosur në ambientet e brendshme të fabrikës. E tani shikues të dashur, shkoa që linjen t'ja kaloj kolegës tonë, Beatrisa Culaj, e cila për momentin gjendet në Prishtinë.